Vazhdon tradita e forumit rinor islam në stimulimin e brezave të rinj që të jenë sa më të përgatitur në fushën e dijes, duke organizuar kështu për të 9-ën herë me radhë manifestimin në të cilin shpërblejnë semi maturantët më të mirë në Tetovë dhe rrethin, me moton të nxisin dijen të investojnë për ardhmërinë. Është ky manifestim i shpalljes së semi maturantëve më të mirë në rajonin e Tetovës dhe rrethinës. Është viti 9 të radhazi që Forumi Rinor Islam Dega Tetov realizon këtë lloj aktiviteti. Motoja është e njohur më, të nxisim dijen, të investojmë për ardhmërinë. Është kjo një slogan me cilin mundohemi të shpërblejmë këta semi maturant, të cilët janë treguar më të suksesshëm edhe kanë arritur sukseset më të mëdha në shkollat e tyre përkatëse. Ne kemi bërë kërkesë drejt tek çdo shkollë komunale në rrethinën e Tetovës, edhe në Tetovë, edhe shkollat vetë kanë bërë përzgjedhjen, konkretisht Këshilli i Arsimtarëve bashkë me drejtorin, edhe ne kemi kthyer përgjigjet e tyre. Dhe ne këta nxënës, të cilët ata i kanë shpall, ata i kanë zgjedhur, ne i shpallim edhe u japim shpërblime. Në këtë manifestim u shpërblyen 23 semi maturantë të zgjedhur nga drejtoritë dhe kolegjumet e arsimtarëve të shkollave përkatëse. Në këtë aktivitet morën pjesë kryetarë të komunave, përfaqësues të institucioneve arsimore, drejtor, arsimtar, prindër dhe nxënës të shkollave fillore dhe të mesme.